Përshëndetje shikues të nderuar, unë jam Krishni Gashi dhe ju jeni me emisionin Drejtësia në Kosovë. Me dekretin e saj të fundit, presidentja Atifete Jahjaga ka dekretuar 13 prokuror të shtetit. Ceremonia ishte solemne dhe në të mori pjesë dhe krye prokurori Aleksandër Lumezi. Si shdijet, kandidatet të cilët dekretohen për të qenë prokuror, kanë kaluar në proceset të cilat garantojnë se ata janë njerëzit e duhur dhe me të kaluar të pastër. Por, kur kemi analizuar fotografit nga ceremonia dekreteve, kemi parë se disa nga të dekretuarit në procedurat e mëhershme nuk ishin parë të denjë për të veshur petkun e prokurorit. Ekipi ynë ka analizuar disa situata të cilat kanë krijuar precedent të rrezikshëm e po ashtu kanë krijuar mundësi ligjore që kandidatet e refuzuar në të kaluarën të rikandidojnë e madje edhe të zgjidhen prokuror. Kjo fotografi është bërë me 9 tetor të këti viti dhe përbal presidentës ndodhë tashmë i dekretuari prokuror Recep Maqedonci. Si që rezultat nga ullumtimi ynë, Maqedonci të pak të ndyherë në të kaluarën kishte aplikuar për të marrë këtë pozit. Maqedonci në të kaluarën kishte punuar prokuror dhe puna e ti ishte ndaluar në vitin 2010, kur ai thotë se kishte dhe ndërheqi. Për Maqedonci në atë ko, kishte të hapur të pak të një procedur disiplinore, e cila, pas dorheqës e ti ishte pezulluar për shkak se ligji, parashes që në rast dorheqje të prokurorit, procedura pezullohet. Hulumtuam pak me fell për të kuptuar fatin e procedurës disiplinore ndaj prokurorit Maqedonci. Interesante është, se zyrtarisht na u konfirmua se procedura disiplinore ndaj prokurorit do rihapej me njëherë pasi presidentja e vendit Atifete Jahjaga do e vendoste firmën e saj në dekretin presidencial. Ka pas vetëm një rast cilët ne kemë dërgu edhe pse unë po detyruhem tash ta tregoj për këtë rast, përshkak se na nuk flasim këtu me emra ndaj prokurorëve cilët i kemë rekomandu, por për me qeni sakt dhe për mes me para gjyku ose me qenë sa ma i sakë dhe mësmi në hakas prokurorit atë ju informoj se ka pas vesh një rast i cili është dërgu në atë kohë, do me thonë në procedurë pra në këshili gjysor dhe këshilit prokurial, sepse në atë kohë ka qenë këshili i përbasht, ma vunë është ndo dhe me sa di unë kjo procedurë është pezëllu për shkak se prokurori inderuar në atë kohë nuk është riemru dhe për këtë arsye komisioni ka pezëllu këtë procedurë. Ma shumë informacion lidhër me këtë qështje, sigurisht që mund të ti drejtuhni këshilit dhe komisionet, ata ju japin ma shumë besoj informacion. A keni kërku apo a do të kërkoni nga komisionit disiplinur që të rikthejet a i rast? Gjitha rastet, kur gjyqtarë dhe prokurorët, fillimisht nuk janë emru për arsye ndryshme, për arsye ligjore, cilët këshilit idhjen, ne nuk i dim sepse nuk jem pjesë e procesit. Në momentin kër riemruhet, ne në që se kemë procedura këtu pezull në hetime, në që se ka bazë ligjore inicuim, sepse tash kanë parapo dhe parashkrimin e rasteve, vjetërsimin e rasteve, në posë gjitha rastet kër ka bazë, ne kërkojmë. Edhe në për rastet, për se cilin për rasteve, në momentin kër riemruhet, ka procedura këtu, ne i fillojmë, kur ka procedurat cilet janë pezullu në komision dhe janë pavendusme, natyrisht si pal, jem të interesum që këtë raste mund përfëndu, pa paragjiku asniherë personalitetin, ose pa paragjiku që është janë nëse janë përgjes ose jo prokuror dhe gjyqtar cilet janë subjekti i procedurave të mundshme disiplinar. Dhe tash pas dekretimit e Zotit Maqedonci si prokuror, a i keni shikur rastin e ti, a do të kërkoni përgjigje nga komision disiplinur? Gjitha veprimet të mundshme, jo vetëm këtë rast, po se cilin rast ne si zyri kena ndërmorë. Për rastin konkret, qka keni bo pas dekretimit ti? Ju thashe dhe njëherë, veprimet ligjore që në atakojnë si zyri. Edhe, qka janë të veprime? Natyresht që ne ki vetëm propozojmë, nuk jemi ata që vendosim, propozojmë që nëtëse janë plëtsu kushtet ligjore, dhe vazhdohet më procedurë. Edhe për këtë rast, a plëtson kushtet ligjore? Nuk jemi autoriteti që vendosim, ata vendosim, ne i veç propozojmë, edhe tha që kemë propozu, jo vetëm për këtë rast, po për se cilin rast. Si pas kësaj, procedura disiplinore ndaj prokurorit të ri,
do nis qysh në ditët e para të punës. Po, a e dinin antarët e këshillit prokurial për këtë, dhe a e din dhe presidentja e vendit për këtë rrethon. Kërkuam sqarime nga shumica e akterëve të këtij procesi. Presidentja e vendit Atifete Jajaga në përmjet këshiltarit të saj Selim Selimi, na tha se procesi ishte në rregull me ligjin. Propozimi për dekretim ka ordhur me 90 gusht 2015, zyra e presidentes ka pranuan nga këshili prokurorial, vendimin dhe arsyetimin për kandidatin. Në bazë të kushtetutës dhe ligjit dhe vendimit të këshilit prokurorial, presidentja ka dekretuar zoti Maqedoncin me 9 tetor 2015. Për procedurën disiplinore, ne e pyetëm edhe prokurorin Recep Maqedonci. Ja çfarë na tha ai? Në zyrën e prokurorit disiplinor, na kanë deklaru që tash, pas dekretimit juaj, e keni një rast të hapën në komisionin disiplinor. Mirë bo, ado pe e fillu punën, ado nuk u nënshkru si prokuror, atje veç është hapë rasti. Qysh u bo që keni mri me u bo prokuror të e pas një rast pa vendosën? Pa, mës me konë, une zyrja e prokurorit disiplinor nuk kesh funkcionu fare, e s'ka pas arty me punu heç. E tash, ma se unë më kry pra prokuror, ata e kanë derën qelë, kush është i paknaqën, kush ka vretje, ka dhejt ankese, e qështu. Po që kanë ata kundër jush, po shihet që shumë ankesa ka pas? Kur ti marrësh me lexue, i kupton të gjitha. Për situatën kur KPK vendos të rekomandoj për dekretim tek presidentja një ish prokuror, i cili në momentin e largimit të ti nga puna kishte të hapur një dosje disiplinore, ne të nduam të marrëm një sharim nga shumica antarëve të KPK-s. Kërkuam sharim nga Sevdije Morina, Bajram Uka, Syl Hoxha, Idaim Smajli, Teki Bokshi dhe vet krye prokurori Aleksandr Lumezi. Shumica antarëve nuk pranuan të flasin para kameres, ndërsa vet krye prokurori Lumezi nuk na u përgjigj në kërkesën tonë për intervistë. Por, na dha një përgjigje me shkrim. Për temën që ju intereson, mund të bisedoni me kryetarin apo antarët e komisionit për emrimin e prokurorëve. Rekomandimi për emrim bëhet nga ky komision, ndërsa propozimin për dekretim e bën Këshilli Prokurorial i Kosovës dhe dekretimin e bën presidenti i shtetit. Kryeprokurori i shtetit nuk ka kompetencë në këtë procedurë, përveç një vote në KPK, sikurse të gjithë antarët e këtij këshilli. Pasi antarët e tjerë nuk pranuan të intervistohen para kamerës, ne shkuam në Gjakov, ku takuam antarin e KPK-s Teki Bokshin. Zoti Bokshi, po flasim për një person i cili, kur ka qenë prokuror para se të tërhiqet prej sistemit prokurorial, ka pas procedurë të hapën disiplinore. Po, edhe procedura disiplinore, kur fshihen edhe fshihen pasojat juridike dhe veprat penale, sigurisht që duhet trajtu në mënyrë analogjike edhe të procedurat disiplinore. Se në kodin e procedurës, në kodin penal të Kosovës, është e paraparë për se çfarë kohë duhet me kalu që një dënim i cili është po tjetë edhe i plot fuqishëm i vujtur në dënimi që fshihet, që regjistrohet, nuk prodhon matutje pasoja negative për shtetasin, për qytetarin. Analogjikisht me atë, procedura disiplinore megjithatë është procedurë e nivelit më të ulët përgjegjësisë sa procedura penale, prandaj mendoj se ne duke patur parasysh gjithnjë nevojën për njerëz që kanë ekspertizë profesionale, edhe në këtë rast është po, diskutuar problem, por megjithatë është përfunduar se ky person është i përshtatshëm për sistemin prokurial të Kosovës. Po çapi bën kjo zoti Bukshi, apo i bën që secili prej këtyre kandidatëve është prokuror, bie ndesh me ligjin, tërhiqet një kohë caktuar derisa të arrihet parashkrimi i asaj, edhe sërish kthehet po pjesë e sistemit. Po, unë e di, sot di unë se kjo ka qenë dukshëm më gjatë se koha parashkrimit ndjekjes për procedurën disiplinore. Prandaj në këtë rast unë sot di edhe gati që është marrë parasysh edhe kalumja e tij, edhe përsekutimi i tij në të kalumen. Prandaj mendoj se edhe pse është zgjedh, nuk është dëmtuar esencialisht sistemi, kështu që ky vendim ka kaluar, edhe në precedencë. Besoj që edhe ata kanë edhe zyra ligjore e precedencës ka vlerësuar këtë fakt, edhe ka konsideruar se shkelja e tillë nuk është aq shumë serioze që e cënon esencialisht integritetin profesional edhe personal të kandidatit në fjalë. Siç e pam, Komisioni Disiplinor i KPK-s do të duhet të merret me prokurorin Recep Maqedonci në ditët e para të punës së tij.
Kjo për shkak se në të kaluarën ai ka pasur të hapur një procedurë disiplinore e cila është pezulluar në kohën kur Maqedonci kishte dhënë dorëheqje nga prokuroria në vitin 2010. Kur gjurmuam edhe me thellë, kuptuam edhe faktet të tjera. Pas dorëheqjes së tij në vitin 2010, Maqedonci kishte tentuar për dy herë radhësi të kthehej në karrikën e prokurorit. Por emri i tij nuk ishte dërguar për dekretim tek presidentja. Çka ndodhi në vitin 2010? Pse nuk u riemërua prokuror? Kan qenë disa arsye të caktuara. Çfarë arsye? Unë kam ndonjë dorëheqje. Cila ka qenë arsye e dorëheqjes? Ato ishin arsyet e mia. Koha do t'i tregon. Cilat ishin arsyet e mia pse unë me 7 shtator të vitit 2010 kam ndonjë dorëheqje? Edhe çka ndodhi pse prap lini dëshira për më bëu prokuror? Edhe ato janë arsyet të caktuara. Unë tjetër cilat janë ato arsye? Tjetër zanat nuk di. Tokë me punu si bujk nuk kam. Çka të boni një herë me dhonë dorëheqje tash prap? Po janë punët e mia ato djalë. Çka mboni? Mboni ajo që unë i pash disa rrethana edhe pash më të arsyeshme më të rrjek me boni. Çka ndodhi do të thonë 2013-ën, 2014-ën nuk u bë prokuror. Unë tregova në 2013-ën më than në rang listë je i 27-ti, duhesh i 22. Kush ta? Me e-mail më kanë qu. Kush ka qua atë e-mail? Këshilli prokurorial i Kosovës. Po, edhe çka ndodhi mandej? Mandej kom konkuru herën tjetër. Edhe herën tjetër, pas gjitha aty në verifikimeve, provimeve, me gojë, me shkrim, jam njoftu se kom qenë në listën e ngushtë edhe kom prit thirin. Të gjithë kolekti mi që ishim qatë listë, i kanë thirë mojo, tregova. Prej 22-ve, 5 i kanë hek, shkojnë 17. Mas një avë dite, 4 të tjerë, i e thrasin, mu në kom pëzë zohër kush. Edhe unë i kom lanë, se kanë pritë që mas do të reagoj, qka do të boj, po kom heshtë, kom këqyrë dhe kom duru. Qka ndodhi, pse nuk e ke shfrytzu të drejtën ankesës, që je pajtu, po, dhe më thonë, aje pajtu? Po nuk kanë njoftu kërkush që kom të drejtë ankesë, kujna me ju ankuë? Zotë Maqedonci, si keni pretendu të boni prokurorë dhe nuk i keni ditë këtë procedurë që keni drejtë ankese? Ore djallë, u shqip për të flasë. Nuk më kanë njoftu për pos shkrimeve që i kom me datën 28 janar nga këshilli prokurorial, thotë, veç kësaj, komisioni për emrim ka nderin të konfirmoj që ju i plotësoni të gjitha kriteret për emrim në pozitën e prokurorit, si që janë përcaktuar me nenin 19.1-4, si dhe nga pika 6 deri te pika 8 të ligjit për prokurorin e shtetit. Edhe që kanë dollin pas kësoj, pse su bëhet prokuror? Une nuk u bona. Pse? Ata e din. Kush? Edhe une i di. Kush e din? E din ata që më kanë hjek prej liste. Pra në dy tentativat e tij për të bërë prokuror pas procesit të riemërimit, prokurori Maqedonci nuk ishte dërguar tek presidentja për dekretim. Ai na tha se nuk ishte informacione se çfarë kishte ndodhur. Antari i Këshillit Prokurorial tek i Bokshi na i tregon arsyet. Po çka ndodhi me këtë kandidat? Pse është refuzuar herave tjera? Pse kësaj radhe kaloi? Kush ju bindi, a pat presion për dikuja, apo çka? Ja, çka ndodhi? Si çka, më thon, a ka pas presion në antar këshillin prokurorial? Mendoj se është e pa imagjinueshme, me sens duke patur parasysh se po them na është jo modest, po janë njerëz që kanë të gjithë integritet edhe po çu shu bë atëherë që nuk ka kalu herën e kalume çu shu bë që tash kaloi çka çu shka qen herën e kalume çka ndryshoi tash komisioni për intervistim e ka tërhek propozimin për cilën para prakisht e ka paraqit për mos zgjedh ky si prokuror. Ta ka pas drejtën ankesës. Në atë moment kur u tërhek propozimi prej propozimin Këshillit Prokurorial matutje s'ka pas proceduralisht Këshilli s'ka mujt me procedu mi zgjedh një kandidat. Kandidati ka pas të drejtën ankesës. Po ka pas të drejtën ankesës, po s'ka anku, pse s'ka anku atë çështje personale. Po ka pas edhe disa kandidat tjerë për të cilët është diskutuar, a mund të zgjedhin apo s'mund të zgjedhin, është ka qenë shtymë mbledhja. Kur më ardhi mbledhja tjetër ardhshme kur ka në cilën do të duhet të shqyrtohej propozimi i komisionit për zgjedhjet këtyre kandidatëve, përkatësisht për propozimin e presidentes,
Komisioni ka tërhek propozimin. Kur tërhiqet propozimin, s'ka propozimin këshillë progrel. Këshillë progrel nuk e di, as njerë s'ka ndodhë si me zgjedh një kandidat i cili nuk, paraprakisht nuk ju ka nështru propozimit komisionit. Si që në tha avokati Bokshi, emri i zotri Macedoncit ishte tërhequr nga lista. Arsyet të sakta nuk dihen për shkak se asnjëri nga antarët e kontaktuar të KPK-s nuk pranuan të japin sqarime për këtë çështje. Por, cila ishte arsyeja që i njëjti këshill në vitin 2015 vendosi ndryshe nga vitet paraprake? Qysh erdhi puna që tash për herën e tretë u bë prokuror? Është kompetent këshilli gjyqësor prokurorial. Çka ndryshoi? Unë jam hyr aty në provime me goje, me shkrim. Janë bo dos verifikime të lloj-llojshme. Edhe kanë vlerësue. Unë nuk e marr pe shtëpi drejtën këtë zyre. Po kjo procedurë ka kaluar në për disa kritere. Çka ndryshoi? Pse tash po e dy herave të kaluam me ju? Çka ndryshoi? A ndryshuat ju apo ka ndryshuar diçka në mbrëmje këshillit prokurorial? Unë kam ndryshuar. Çka? Ju mbo qash tolerant, qash i urt. Unë mo me qortu e kërkon kur hiç. Ku më marr 1 kilo kum? Një bakal me ujtë, thot, hajde pal, a mujte, me i marrë në rrëkë si kur datat. Tash? Po, qësh jo, jëmë zëbutune, jëmë bo tolerant. Qka po, i bjen kjo? Kumë po disa ankesa, më ka qortuve, më ka bërtit. Kush ka, disa, ka po ankesa? Disa prej palet. Për qëfar është ju e në angu ata? Po, e në angu që ashtu të thonë se me arogancë Macedoncin e ka prit, jëmë koni tutun, jëmë koni friguum, më ka maltretu, po të gjitha ato e në hudhë. I kemi faktet, qërë të krejtë që të janë. I tash? Ka po asë për tyne që kanë ushtru dhe kalëgjim penal. Që ka ndodhë me ato? Disa avokat të famshëm. Kur thëmë famshëm, po më ndojnë thojza, disa patriota. Kanë ushtru kalëgjimi penali, kundër me të cilat prokuroria komunale në prizen i ka hudhë. Ndërsa ata avokat jënë gjykuve gjeshtisht jënë denuën me burgë. Dy herë ata nuk kanë bërë prokuror, po thonin që i keni plotësu gjitha kushtet, po thonin që edhe ata e kanë vlerësu që ju i keni plotësu të gjitha kushtet. Po. Edhe prapë nuk ju bën prokuror. Pse keni heshtë? Nuk u mujt me luftu kundër të gjithëve. Ata ju ka një farë klapi. Qëka i bjen kjo? Një farë klapi njërëgjish që kanë bërë që shka kanë bërë. Qëka kanë bërë? Qëka kanë dëheshtë? E pam se si prokurori Recep Macedonci u dekretua prokuror pas 3 tentativave të ti. Po ashtu e pam se ky prokuror në ditët e para të ti të punës do përballet me procedurën e fjetur disiplinore të trashëguar nga koha kur ai ishte prokuror në Prokurorinë Komunale të Prishtinës. E kur hulumtuam edhe me thell, kuptuam një situatë mjaft interesante. Ka dhe prokuror të tjerë të cilët më parë nuk ishin parë të denjë për të punuar në funksionin e tyre. E sot, janë prokuror. Madje si pas zyrtarëve të këshillit gjyqësor të Kosovës, disa prokuror të dekretuar në të kaluarën kanë rënë në verifikimin e integritetit. Verifikim ky i cili tregon se kandidati për prokuror apo gjykatës ka të kaluar të dyshimt. Shikues të nderuar, pam se në sistemin ton prokurorial mund të heqësh dorë sa herë të duash, dhe kur të linë dëshira, mund të bëhesh sërish pjesë e sistemit. Në këtë sistem juridik, mund të kesh dosje disiplinore e të dekretosh nga presidentja. Por, nuk është rasti Recep Macedoncit i vetmi i kësaj forme. Në këshillin gjyqësor të Kosovës, na treguan edhe për rastet e tjera, kur kandidatet e refuzuar për gjykatës kanë arritur të bëhen prokuror. Po, apo jë ndodh me po njerëz cilët ju i keni rrëzu, që ju keni gjetë të kalu me ju të mirë të ta, e që zyra tjetër, aja e prokurorve, po i gjenë dhe po i rekomandam për më u bo prokuror? Thëmë me përgjësi se po. Ka raste të tila të cilet nga këshili gjysor, nga komisioni për emrime, i këshili gjysor nuk rekomandohen, kurse në të njëtën ko nga këshili prokurorial rekomandohen. Arsyet mund të kërkohen edhe më tutje, se ndoshta mund të jenë se notimi apo vlerësimi me poena nga këshilli gjyqësor është me i ngurtë në kuptimin e vlerësimit profesional të kandidatëve. Kurse në këshillin prokurorial nuk mund të them asgjë për procedurat e tyre. Po nëse po flasim për njëtit njerëz,
që në këtë proces ju po e përshkruani Port Zohën në këshillin gjyqësor, ndërsa në këshillin prokurial po vazhdojnë dhe po dekretohen. Çka po i bjen kjo punë? Un edhe ma heret e ceka se ndarja zyres është një dëm i madh që i është shkaktuar drejtësisë në Kosovë. Për faktin që ekzistojnë tani dy komisione në kuadrë të këshillit gjyqësor dhe këshillit prokurial, të cilët vlerësojnë ndaras pa bashkëpunim njëri me tjetrin. Pa bashkëpunim. Po nëse po thuni që ka njerëz që tek ju janë kanë ra tek KPK-ja janë dekretu, apo i bjen kjo që sot ne kem prokurorë që nuk janë vlerësu që mund me qenë gjyqtar? Po, është të vërtet. Aja që ka thuni ju, është të vërtet. Po, e një të po, në regull është kjo mirë, po e një të po ajo njerë që ju i keni vlerësu që kanë probleme me të kalumën e vetë, edhe i janë refuzu për me qenë gjyqtar për shkak të qasoj kalume, e ta shimë po prokuror. Po, jemi të i po ajo gjithë ditë. A sa janë ata, ka shumë? Me shifra, me numra, nuk mujtë thëmë asgjë, po ka të tjilë. Për këto të gjetura, ne kontaktuam edhe me kryesuesin e KGK-s Enver Peci. Si pas ti, KGK nuk mund të ndaloj ato që farë ndodhin në këshillin prokurorial të Kosovës. Zoti Peci, për shumë kohë keni qenë në krye të përzgjedhjeve të gjyqtarëve, një kohë edhe të prokurorëve në Republikën e Kosovës. A mundë me na tregu, apo sheni tash prokurorët që në të kalume një refuzu më u bo prokuror e tash jenë të u bo? Konkretisht nuk muj me dit për emna mbi emna caktu, përshkak se pe vitit 2011 Këshilli Prokurorial veç ka fillu si institucion i pavarur dhe është përgjec dhe me thonë edhe për rekrutimin edhe emnimin, përpozimin për emnimin e prokurorve. Mirë po pe jasoj që ka kumpos një uri dhe me thonë ka raste që edhe nuk edhe është qetsuse, edhe u bisedu disa orë që disa kandidatë që nuk kanë kalu për gjyqtar, ndërkohë janë nëmnu për prokuror. Nuk po thëmë me raste konkrete, po kjo dukuni është prezent. Nuk kanë kalu në integritet, apo në kushtet tjera? Tash, mënyrë specifike s'po muj, po do me thonë ka dhe në integritet, po ka dhe në kushtet përgjithshme për emnim. Do me thonë, qëllimi i ligjdhënësit edhe i gjyqësorit edhe i prokurorisë në Kosovë ka qenë që mund unifiku procedurat dhe kushtet për emnimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Kështu që në kaliumën përshkak dispozitave ligjore që kanë qenë ndryshme në dy ligjet, ligjin për këshillin gjyqësor dhe këshillin prokurorial, disa situata caktume me të vërtet ka ndodhë që një pak natësi i kandidatëve pse nuk jenë pranuar gjyqtarë ndërsa kanë mujtë më bo prokurorë. Unë përshpesoj që kjo praktike keqe që ka ndonë në kalume në duhet mu unifikue, edhe qëllimi i amandamentimit të ligjeve bazike për kresht ka qenë këtë qëllim, mënyrë që mos të dyshohet edhe të besimi i qytetarve në përzgjedhjen e kandidatve caktum për gjyqtarë dhe prokurorë. Po së një pejtë që qysh nuk bënë me u bo gjyqtarë, e bënë me u bo prokurorë, jenë kushtet e njëta. Unë pa thëmë në kuptimin e ligjit, Këshilli Prokurorial e ka pas një dispozit ligjore që disa kandidat që kanë përvoj 7 vjetë, nuk kanë pas nevoj më nështu disa regullave të trajnimit të obligushëm. Mirë po, unë e kam një ori që edhe në situata caktume, disa kandidat janë mënu edhe pse nuk i kam plëcu dhe kushtet formale, përshka këse provimi hërës është kusht për dy këshillat me kalu mënyrë që mu bo gjyqtar apo prokuror. Zonë Peci, për neve është më shqetësu si kjo që po e thoni që kandidat pa integritet, që kanë ra në testin e integritetit të ju, tash janë prokuror. Po, vlerësimin e komisioneve tona, se unë si kryesu si këshillit nështë ku marë pjesë në procesin e emnimit e riemrimit gjithë gjyqtarëve dhe prokurorëve, në fazën do me thonë mas përzgjedhjes e niveleve gjykatës supreme, prokurorisë shtetit edhe prokurorisë speciale. Dhe në atë kohë, do me thonë, një në konë si komision edhe kemi lërsu situatat caktume me të kalume, nëse cilët kandidate edhe në bazë lërsimit
disa kandidat, edhe pse kam bletsu kurset formale, nuk jem propozu për riemrim. Në ndërkohë, ju e dini që kanë vazhdu konkurset në vazhdimësi edhe me qenë se unë në disa konkurse nuk o marë pjesë, për shkak se edhe vendosë edhe në këshill për rekomandimin përfundimtar, me gjithat, kumë vrejt duku një që disa kandidat që nuk kanë kalu të na, jenë kanë kalu me këshill i prokurori. A i kanë ata kriteret më të buta, apo që ashtu ndonë? Në aspektin e vlerësimit, komisioni edhe këshilli prokuroriali është i pavarur, edhe ata e shohin aspektin e vetë se një kandidat atë që kushtimisht a e ka atë integritetin personal si pas tyne edhe a i plëtson. Ta shumë nuk përdu me him vlerësimin e është një organ i pavarur, një por si pas vlerësimit to nuk i kam plëtsu kushtë, ndërso atë i kam plëtsu. Ta shumë nuk muj me lonë mendimin se a kam pas drejt, a s'kam pas drejt. E kalumja është e njejtë kryesus, qysh ndodh njëherë ban, njëherë e ki kalume në keqe, herën e dytë e kalumja pastër. Unë e thash, e miras mires kështë me qenë, nëse ka mundësi mus me liju me apliku heqë. Mirë po u vlerësu që duhet me apliku edhe tash ke marrë në situatën e vlerësimit të komisioneve dhe këshilleve për kotëse, se kandidati caktuar ka integritet apo jo. Shikues të nderuar, ne kaq kishim për sonte. Ju mund të na shkruani në kallzo.com. Unë tani po ju lë me rubrikën Policia. Dhe deri të premte në ardhshme, nga unë Krishtin Gashi, mos e shkelni ligjin.